Mbydhja fazës e fazës së parë të regjistrimeve në Universitetin Luigi Gurekushi ka lënë të lire 1623 kuota, ndërsa janë regjistruar 25% e studentëve fitues, pjesa ma më e madhe me rezultate të larta. Ne kemi prit 10 deri në 15%. 25% për ne është një shifër shumë e madhe, shumë e madhe, shumë e lartë për maturantët në raundin e parë. Duhet të theksojmë se në raundin e parë fitusi i fundit e ka mesatarën mbi 8, po thuj në të gjitha degët. Regjistrimi për fazën e dytë fillon nga data 23 shtator dhe mbyllet me data 1 të Shkodra, malsia male, puka, lejja, kurbini dhe mërdita, e kanë si datë të planifikuar për të marë formularën e aplikimit për kodët e paplëcuara me datën 28 shtatorë nërsa rreth e të beriut, Kuksi, Hasi, Tropoja, Dibra, Mati dhe Bulqiza e kanë me datën 30 shtatorë. Bektir që se skema aplikuar këtë vit ka patur i e veta, por disa ndryshimi i duen bërë duke njësër që nga përzgjedhja e djetë degve nga nëzënësit e ekselencës që është e te për si pas ti. Në gjykimin tim, nështëta nuk duhet vend djetë degve, veçanërishë për studentet e ekselencës. Ato mund zgjellin 3-4 degve dhe e konkurimin. Pra, me 5 degve, do ishte që në fjëdhim 20% në studentave do fuqin që në raundin e parë në shkollë dhe kjo do mjullët e edhe kontestimit e shumë të që në bërë. Sepse është e drejtë, studentat që kanë dalë me 9.4, 9.5 kanë metë pa shkollë, pse kanë kërku pikër ishtë aty ku ka kërkuaj me 10. Ajë që e ka pas me setarën dhjetë, i ka blokua të vendë dhe ajë me 9.5 nuk ka një dhëtë. Por në raundin e dytë, në, në raundin e dytë, ne do shojmë që gjithë studentat do futen.